Shokon profesori japonez të moshuarit duhet të vetvriten masivisht. Një profesor në Universitetin Yale ka nxitur zemërimin me sugjerimin që ka bërë për të moshuarit japonez. Ai ka thënë se duhet të marrin pjesë në një vetvrasje masive duke hequr zorrët për të ndihmuar vendin të përballet me popullsinë e tij që po plaket me shpejtësi. Yusuke Narita, 37 vjeç, një asistent profesori ekonomis në shkollën e Live League, ka fituar qindra mirëndjekës në rrjetet sociale teksa promovoi zgjidhjen e diskutueshme në intervista dhe botime të shumta, por ai është gjithashtu i zemëruar, raportoi New York Times. Ndihem sikur zgjidhja vetme është mjaft e qartë, ka thënë ai gjatë një edicioni lajmësh në fund vitit 2021. Në fund të fundit, a nuk është vetvrasja masive të moshuarve, shtoi ai duke u referuar praktikës së heqjes së zorrëve të përdorura nga samuraj në fund të shekullit 19.